E freskët apo jo, si të dalojnë vezën në supermarkete? Cilat janë shenjat që na ndihmojnë të përcaktojmë cilësinë e mirë të vezëve? Ferma të hapura. Zakonisht, vendet ku rriten pulat janë hapësire të mëdha që kanë të përfshira kullota. Kushtet e rritjes së pulave janë në nivele maksimale dhe ushqimi i tyre është organik. Qasja e pulave me natyrën siguron cilësi më të mirë për vezët. Në fermat me kullota të hapura, pulat e kalojnë pjesën më të madhe të ditës duke ushqyer jashtë në natyrë. Vezë organike. Kjo do të thotë që vezët që blejmë në dyqan duhet të jenë nga ato vende që u përmendëm më sipër dhe i gjithë ushqimi që han pulat është organik dhe jo OMG. Zakonisht, nëse pulat rriten dhe ushqehen në mjedise të jashtme, atëherë vezët certifikohen si organike, pra pa pesticide. Rëndësia e ngjyrës së vezës. Ngjyra e bardhë apo kafe e lëvorës e vezëve është si ngjyra e flokëve. Gjenetikisht pulat me pend kafe kanë tendencë për të bërë vezë kafe dhe pulat me pend të bardha kanë tendencë për të bërë vezë të bardha. Nutricionistët në këtë rast thonë se vezët janë njësoj. Ndryshimi është që vijnë nga vende të ndryshme, por nëse kërkoni vezë të cilësisë së mirë dhe organike, në shumicën e rasteve janë ato kafe. Çfarë tregon e bardha dhe e verdha? Ngjyra e verdhë e vezës është një tregues themelor i cilësisë dhe shijes. Sa më fort dhe errët jetë e verdha ose portokalli, është tregues si një diete të ekuilibruar dhe një ushqimi organik me të cilin është ushqyer pula. Ngjyra e fortë të verdhës vjen dhe nga bari, nga kullota, edhe pse në ditët tona ka edhe shumë stimulant artificial që e bëjnë mjaft mirë këtë. Megjithatë, edhe shija e vezëve të tilla është më e mirë. Si të dalloni vezën e freskët? Një tregues i cilësisë së vezëve të freskëta është dhe trashësia e të verdhës dhe të bardhës. Vezët e freskëta dhe organike ngjyrën e verdhë dhe kanë të errët dhe të fortë, ndërsa të bardhën e kanë të trash. Në qoftë se veza bëhet me njëherë një ngjyrë, sa po thyet, ajo i ka të dyja ngjyrat shumë të holla, atëherë është një tregues i një veze pa cilësi dhe të ndenjur.